Kanë dalë uret e zeza, kanë dalë si përfaqe, edhe era, erant, vjen edhe në shpi. Dallëndyshe, Hoxha e shqetësuar tregon se prej 23 vitësh në lagjin e saj në rrugën Azim Galica në Paskuqan mungojnë kanalizimet dhe jeton me frikën se mos merë ndonjë infekcion, pasi uret e zeza i përshkojnë banesën. Në verë bëhet më e vështirë, mojnë bote që i shkarkojnë. Botin a me 100.000 lekë që vjene e merë, e qonë atje kë është përqu. Në të njëtën situat janë edhe rreth 15 familje të tjera, në kushtet ku bashkia Kamës ende nuk ju ka dhënë një zgjidhje, pavarësisht kërkesave të tyre, ato vetë privatisht kanë hapur gropa septike si zgjidhje alternative. Problem me ujërat, muret e zeza, dhe i këmë në mbushit komplet tu, në mbushit në ujë. Në mbushit dhe i këna mësime, s'këna mësime që dalë mjashtë. Për sa kohë është kjo problem? Po, për ka 10 vjet. Sa familje jeni? Janë 15. Një 15. Jeni interesuar në bashki, çfarë përgjigje u kanë dhënë? Çfarë u kanë thënë bashkë? Do ta rregullojmë, s'kan ardhur rregulluar. Në verë nuk durohet era e keqe, ndërsa në dimër shtëpitë e tyre përmbyten, ujrat e zeza dalin në sipërfaqe, banorët kërkojnë marrjen e masave nga bashkia, pasi sidomos në kohë shirash, ato detyrohen të paguajnë bote private për të tërhequr ujin, duke shpenzuar për çdo rast përmbytje rreth 10.000 lekë të reja për të marrë këtë shërbim. Jena mbi 20 vjet që jena me gropa septike, edhe i paguajmë lekët. Ku t'ja paguani lekët? Bashkisë. Jo, bashkisë çdo gjë, taksa e kështu. Dhe nuk ka zgjidhur dot problemin. Nuk ka zgjidhur. Edhe paguajmë me lekët tona që nxjerrim i tërheq boti. Paguajmë 100.000 lekë çdo vit që i thith boti edhe i shkarkon. MCN kontaktoi edhe me administratorin e njësisë administrative të Paskuqanit Edi Bodini, i cili teksa pranoi problemin, na shpjegoi se shkak për mos ndërhyrjen e tyre është bërë një tokë trual në pronësi të një personi tjetër me certifikat pronësie, i cili nuk lejon që të kalojnë kanalizimet përmes tokës së tij. Sipas administratorit, sërish ka komunikuar me pronarin e tokës për të marrë leje për të ndërhyrë në mënyrë që të rregullohet problemi i banorëve.